Përshëndetje, në disa komente më kanë shkruar që ku e blej unë qumshtin. Unë kam pastruar dhe një video në YouTube se ku e blej. Unë jam 30 minuta nga Torino. Ju mjafton të shkruani Casa del Latte dhe u dalin vendet se ku shitet ky qumshti. Penamuto, do më thënë i porsa miel që futet ke makinetet, ne fusim lekët, e blejmë dhe shikoni, e pastrojmë, bletër ka, kosh ka, e lem çdo gjë të pastër, megjithëse ja vlen, unë përgatita kosin, edhe përgatita dhe salcë kosin. Megjithatë unë mora vetëm të koment se dikush më ka shkruar si përgatit kosin. Unë si i gjej farën e kosit. Si fillim, unë farën e kosit marr nga i kosi jogurt magro. Si fillim nuk bëhet e mirë kosi, por ama një herë, 2 herë, 3 herë, po ta përgatitesh gjithmonë bëhet thellë siç e patë në video. Kështu që shkoni, lexoni, kërkoni ku shkruan Casa del Latte dhe del vendi se edhe pikat ku janë dhe ku shitet ky qumësh. Megjithëse ja vlen është më mirë se qumshi që blejmë ne në supermarket. Ju kosin e dini shumë mirë, unë këto hodha në qikos, në qik qumësht, qumshin e lasa të voket pak, e zjejmë qumshin e patë dhe videon, e provoj me gishtin e vogël, nëse gishti vogël e duron, do thot që është gati, edhim farën e kosit, e mbulojmë, e lejmë një natë në vend të ngrohtë dhe kemi kosin thellë dhe kam përgatitur dhe këtë salcën e kosit. Ju përshëndes, ciao ciao!